Nesër në gazetën Kosova e Sot mund të lexoni skandaloze. Pse nuk i hap dorëheqje ministri Bexhet Pacolli për tërheqjet e njohjeve të një pasnjëshme dhe një varg dështimesh në diplomaci? A janë të gjitha këto skandale sinjal që Bexhet Pacolli të shkarkohet sa më parë nga posti i ministrit të jashtëm? Deri kur prokuroria do të injorojë veprat penale të mafio oligarkëve që helmojnë qytetarët me ushqim të prishur? A ka rënë në gjumë të thellë ky legjislacion i gjashtë që nga dita e parë kur janë betuar në detyrat e veta si deputet? Si po mundohen organet e drejtësisë të bëjnë vetëm raste sa për numra statistikor? Nesër në shtojca e sportit, lexoni të vërtetën nga gazeta nr. 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova Sot.